Mazhuranca ka rrëzuar projektligjin për hapjen e dosjeve i prezantuar nga deputetët Mesila Dota dhe Shpëtimi Drizi. Prezantimi i draftit nga deputetët e opozitës është shoqëruar me debate nga antarët e Komisionit të Ligjeve. Deputeti i Partisë Socialiste Armando Subashi ka cilësuar këtë draft si antikushtetues dhe në kundërshtim me parimet ndërkombëtare, teksa ka ftuar kolegët që të mos e votojnë atë. Ndërsa nga ana tjetër, Partia Demokratike ka mbështetur draftin e prezantuar nga deputetët. Eduard Halimi ka deklaruar se ky është drafti i duhur për hapjen e dosjeve, pasi ai mundëson lustracionin politik, ndërsa çdo gjë tjetër është thjesht show. Ndërsa kreu Republikanëve Fatmir Mediu ka thënë se ishte përndjekurit duan që ky projekt ligj për hapjen e dosjeve të shoqërohet me lustracion.